Ditën e sotme kryeministri Edi Rama bëri një punë të mirë për mjedisin, turizmin dhe natyrisht për imazhin e vendit. Ai mblodhi kryebashkiakët e Shqipërisë dhe u vuri kushte të forta për të mbajtur pastër vendin e tyre, e jo si shohim në disa zona ku plerat të zën frymën. Më tej kryeministri Edi Rama përdori me të drejtë edhe gjuhën e kërcënimit ndaj atyre kryebashkiakëve që nuk bëjnë pastër mjedisin. Fjalët po shterojnë dhe ne do të ecim edhe me sancione. Dhe sancionet do shkojnë deri në marrjen e administrimit bashkisë. Me sigurisht quarjen respektive të kryetarit bashkisë në prokurori. Ky do të jetë fundi i rrugtimit të përbashkët në rast se nuk do të gjejmë partnerët e duhur në territor që do ta bëjnë natën ditë dhe që do të garantojnë që Shqipëria në sezonin e ardhshëm të jetë shembull i pasurisë. Kjo që kërkon me insistim kryeministri është gjëja më e mirë që bën ai. Sepse me një mjetis që kundërmon njërë të keqe, me plera në plazh apo në bregdet, ku derdhen ujrat e zeza nuk të vjen njëri si turist. Por pikë së pari, jeta e qytetarëve rrezikohet nga mbeturina dhe mjedisi jo i pastër. Ndaj dhe kjo që ka filluar të bëj kryeministri ka nevojë për mbështetje nga të gjithë. Pa mjedis të pastër nuk ka jetë të shëndetshme dhe relaksuese. Të gjithë jemi dëshmitar se si bashkitë ndryshme japin miliona dhe miliona euro për pastrimin e qytetit, por në shumë raste ato shkojnë kot, sepse era e keqe e kundërmon lagje të caktuara ku duhet të kalosh me kundër gaz. E ndërsa firmat private që turren për të bërë pallate apo fshatra turistike e që fitojnë miliona euro, u duhet vënë kush dhe gjoba të mëme kur hedhin mbeturinat e punës së tyre nëpër kanal apo rrugë fshatrash. Ndaj pastërtia nuk duhet vetëm në qytete, por kudo, në lagje apo në fshatra, në rrugë apo parcela. Madje shumë herë shikojmë se si djegin goma makinash, bile dhe afër aeroportit të Rinasit, ku kalojnë apo ulen avionët. Nisma e kryeministrit për pastërti dhe mjedise parë muaj duhet inkurajuar por dhe vëzhguar se sa do të jenë korrekt në shpërsimin e tij kundër kryebashkiakëve të Partisë Socialiste. Nuk mund të vazhdohet përsëri me tymra, plera dhe materiale që hidhen kudo nga firmat private apo dhe nga njerëzit e pakulturuar. Thank you.